Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, vjellojmë këtu emisionin ton Kombi Yn. Do flasim sot për historinë një familje që bëri emër në Itali, por një familje nga Durrësi, Durazzo, cilët nga Sklever Arbor u kthyen në sundimtar të Evropës. Durrësi dhe Gjenova janë dy qytete multikulturore, janë bashkuar nga lidhjet pasqyeshme të lashta në dy anët e Adriatikut. Qyteti i marinarëve, Gjenova, imponoi fuqinë e saj në tregtinë detare, duke u bërë kështu një vend multietnik dhe multifetar. Në historinë gjenoveze, shembujt e integrimit multietnik janë në agjenda dhe sot. Më e famshmja megjithatë ka të bëjë me atë të familjes Durazzo, që mban emrin e italianizuar të qytetit të Durrësit. I Durazzo, Durrësakët pra, është tema me të cilën merret pa u lodhur shkrimtarja Angela Valenti Durazzo, e cila pasi u martua me Giuseppe Maria Durazzo, konsul nderi i Shqipërisë në Monaco. Do të thoni, është një histori familjare, por jo në kuptimin e mos marveshjeve të brëndshme. Më saktë është të shkruhet, është një histori një familje të madhe me origjinë shqiptare, dhe që është drejt për drejt pjesë e historisë, dhe çfarë familje. Me qënë se këtu kemi të bëjmë me Durrësakët, Durazzos, dhe cilët shumë historian franceze kanë zakon të quajnë Le Dura, Le Duras, dhe pikërisht në Principat ajo botoi librin e parë madhor në vitin 2004 me titull Durazzos, nga Sklever tek Dogjet e Republikës e Gjenovës, me plot informacione për dinastinë fisnike të ilustruar me pollak. Durrësakët pra, nga Sklever që u bën Dogjë të Republikës Gjenovës. E mbritur në brigjit italiane në fund të shekullit 14 për shkak të pushtimit Osman të Kadishut Balkanik. Gjergj Durazzo dhe familja ti u blenë si sklever nga gjenovezet Manuele de Valente në Messina në vitin 1387. Dhe transportuar në Gjenove, ku liruan, dhe duke nisur që nga sklaveria në liri, nisë ngritjen e tyre sociale dal nga dal. Në mesin e shekullit të 15, aktivitetet e tyre njëhet gjërësisht. Ato bën projektues tregtar të mëndashit, prodhues të lëkurve, dhe kjo i lejoi familjes Durazzo fillonte të stabilizohej si një nga familjet më të rëndësishme gjenoveze. Në vitin 1528, në fakt, ata figurojnë në regjistrin e fisnikërisë liguriane nën krahun e familjes Grimaldi me titullin si fisnik të rinj, domethënë ato familje që kanë arritur në gradën e thjeshtë fisnikut. Por do të jetë në shekullin e 16 që familja do bëhet një nga më të pasurat në kryeqytetin Ligurian. Giovanni Grimaldi Durazzo, dogja i parë shqiptar, i lindur në vitin 1503, nga Giovanni Durazzo dhe Margherita Monza dhe i pari nga 6 fëmijët, Giovanni Grimaldi Durazzo mbajti disa funksione të rëndësishme politike. Familja e tij tashmë pjesë e fisnikërisë gjenoveze, ishte përfshirë në disa raste në jetën politike të Republikës. Fillimisht i emëruar ambasador i shtetit papnor, në vitin 1533, a ishte gjithashtu një senator në vitin 1556 dhe viteve të hershme të vitit 1570, duke zënë pozicionin e kryetarit suprem të bashkisë në vitin 1573. Gjithashtu, në vitin 1573, a ju zgjodh nga senati Republikës e Gjenovës si dogja i ri. Dy vjetë më vonë, në fund të mandatit të ti dhe në mes të një lufte civile me disfrakcioneve fisnike, që sa po kishte përfunduar, Giacomo Grimaldi Durazzo u zëvendësua nga Prospero Centurione Fatinanti. Emërimi i Grimaldi Durazzo si dogj u bën një klim shumë të trazuar politikë dhe sociale për Gjenovën. Nga vitet 60 të shekullit të 16 në Gjenova, tensioni midis dy fisnikërive kryesore të vjetrëve dhe të rinjve po rritej gjithnjë më shumë për shkak të skenarëve të rinj politik ndërkombëtar dhe vdekjes në vitin 1560 të admiralit Andrea Doria, i cili nuk ka qenë kur doç. Megjithatë, është konsideruar gjithmonë si lider politik apo udhërfyes në zgjedhjet politike tregtare dhe aleancat e Republikës së Gjenovës. Nuk është rastësi që disa doç u mbështeten apo shumë u rekomanduan nga vetë Doria në Këshillin zgjedhor, veçanërisht në fazat delikate për Gjenovën.
Vitin e partë të dogatës së ti, Giacomo Gribaldi Durazzo, da ku e disa personalitet italiane të uen në Genova. Pas përfundimit të dogatës së ti, a ju e mrua prokurori përhershëm, me gjitha të mori pak pjesë në veprimtarit politike genovese. Durazzo vdiq në Genova në vitin 1579. Giacomo Grimaldi Durazzo martua në moshë të vonë me Maria Mogiolo di Vincenzo, nga i cili pati 7 fëmijë. Giovanni martuar me motrën e dogjit të arshëm Aleksandro Giustiniani Longo, Pietro Durazzo, dogji Genovas, Agostino, zoti Gabianos dhe bashorti motrës së dogjit Giovanni Francesco i Brignole, Sel, Lucrezia, e martuar me pjestarët familjes festike Balbi, Magdalena, grua e dogjës Federico De Franchi, Toso, Batina e martuar me një pjestarët familjes festike Balbi. Vijimi dinastisë nga otomanët tek Napoleoni. Marrëveshja vendosur në vitin 1666 nga Giovanni Agostino Durazzo, nibi i dogjës Cesare, me Mehmetin e IV, organizoi rihapjen e marrëdhënieve diplomatike dhe tregtare të Republikës me Prandorinë Osmane, të cilat ishin ndërprerë për më shumë se një shekull për shkak të kundërshtimit francez. Do të jetë vetëm një paranteze shkurtër. Në vitin 1682, Genova u detyrua përsëri të largohet nga lindja, por episodi pati një ndikim të madh historik në Republikë dhe kontribuoi jo pak në prestigjin dhe pasurinë e familjes Durazzo. Qysh në shekullin e 15, ata patën kontakte me Grimaldit, ku qiri i Monakës u bë bazë dhjetare, nga ku francezët e aleati i tyre Luigi II Anjou u nisën një ekspedit kundër Genovës dhe Durazit, por edhe në rrethanat më të favorshme kur më vonë, në shekullin e 18, Giulia Maria Durazzo do të martohej me Piero Grimaldin, i lidhur me sovranët e Monakos edhe sot. Në traktatin e Versailles të vitit 1768, francezët në fakt u detyruan të njohin Republikën e Gjenovës dhe e detyruan atë të lëshonte Korsikën. Detyra pafalshme i ra dogjës Marcello Durazzo. Në vitin 1797, Napoleoni dha fund Republikës së Gjenovës duke transformuar atë në Republikën Liguriane, nje besoi Gerolamo Luigi Durazzo postë të rëndësishme qeveritare. Më 10 gusht 1802, Durazzi apo Durrësi u zgjoll doge Republikës së Ligurias, një detyrë që mbajti deri më 29 maj 1805. Disa ditë më vonë, do me thënë në 4 qershor 1805, Republika e Ligurias u shtyp zyrtarisë dhe teritori sa ju aneksua për andorisë francesë. Gerolamo Durazzo u bë prefekt i departamentit të Gjenovës e më pas u emërua senatori për andorisë, oficer i legionit të ndjerit dhe me 26 prill 1808 kont i për andorisë. A i vdiq në Gjenova me 21 janar 1809. Zemrati u varros në urë në Panteonin e Paris. Gerolamo Durazzo shpesh përmendet gabimisht si dogji i fundit të Republikës e Gjenovës, por kjo është pasak. A i ishte në vënd të kësaj dogje i Republikës së Ligurias, për më tepër i vetni. Familja Durazzo pas Grimaldit dhe Spinonës, të cilët lanë 11 dogjë se cilin në Gjenova, është në vëndin e dytë me 8 dogjë, nën duke marë parasysh dhe Gerolamo Luigi Durazzo. Në vitin 1177, ata blen palatin mbretëror në Via Balbi, të cilët ja shita në vitin 1825 Savojës. Në vitin 1794, deri në 1923 ata ishin pronar të Villa Durazzo Pallavicini në Peli, që më pas u dhurua komunës së Gjenovës në vitin 1928. Gjithashtu vlen përmendet Palazzo Durazzo në Firenze, një shembull i stilit neoklasik në kryeqytetin Toskan, i cili përkiste një kadeti të degës së kësaj familje. Pra Durazzo, 8 dogjë, 30 senator, 2 kardinal, 5 peshkop, 16 ambasador. Familja Durazzo nuk e mbylli karrierën e saj me politikën gjenoveze me zgjedhjen e vetme të Giacomo Grimaldi Durazzos. Familja në fakt i dhuroi Republikës 30 senator, 2 kardinal, 5 peshkop, 16 ambasador, të gjithë dhe 8 dogjë të tjerë: Pietro Durazzo, Giovanni Battista Durazzo, Cesare Durazzo, Pietro Durazzo, Vincenzo Durazzo, Stefano Durazzo, Marcello Durazzo dhe Girolamo Luigi Durazzo, i zgjedhur nga Napoleoni dhe i mbrojtur nga ai. Giacomo Durazzo,
cili është ai, një iluminist në oborin e Habsburgëve, midis Mozartit, Kazanovës dhe Glykut. Libri tjetër, Vëllai i Dozhit, Giacomo Durazzo, një iluminist në oborin e Habsburgëve, midis Mozartit, Kazanovës dhe Glykut, i botuar në vitin 2012 me titull Il fratello del Doge, Giacomo Durazzo, un iluminista alla corte dei Asburgo tra Mozart, Casanova e Gluck. Kjo vepër ka qeshuar nga prezantimi i saj, ka të bëjë me një personazh të dinastisë prestigjioze Giacomo Durazzo, vëllai i Dogjit të Gjenovës, Marcello Durazzo, në epokën në cilën në një mënyrë të re e të menduar i po përhapej për intelektualët evropian në prag të iluminizmit. Një frymë universale, korrespondonte me Voltairen dhe Rousseau, një njeri i aksionit, i aventurës. Marcello ishte ambasadori Gjenovës në Vjenë, sekretar privat i Maria Terezës të Austrisë, libretist, organizator koncertesh dhe shfaqjes, zbulues talentesh. Është ai që punëson dhe largon nga puna Glykut. Është ai që krijon bërthamën e parë të Albertinës në Vjenë, dhe sëri ai që bashkon koleksionin më të rëndësishëm të dorëshkrimeve të Vivaldit. I emruar ambasador perandorak në Venecia, a i merë në rezidencën e ti Mozartit. Po cilët janë pronarët e vilës e mrekullueshme, Durazzo Pallavicini, në lagjen Gjenoveze në Peli, në perëndim të qytetit? Ç'është vila? Vila Durazzo Pallavicini është një vilë me park të dukshëm i shekullit të 19, në stilin romantik angles, me një kopsh të vogël botanik. Vila tani strehon Muzeun Arkeologjisë Ligure, ndodhet në via Pallavicini 13, me njerë pra stacionit të kurëdor në Peli, në periferit të Gjenovës në Itali. Parku dhe kopshti botanik janë të hapura çdo ditë. Pasurimi i tij filloi në fund të shekullit 17 nga Clea Durazzo Grimaldi, e cila themeloi botanikun Giardino Botanico për kopshtin botanik Clelia Durazzo Grimaldi natko. Parku i sotëm u krijuar nga nipi i saj Ignazio Alessandro Pallavicini, pasi ai trashëgoi pronën. Parku u projektua nga Michele Canzio, skenograf i teatrit Carlo Felice dhe u ndërtua në vitet 1840 1826. A e mbulon 97.000 metra katror, shpat kodre, pas vilës, dhe pse dalohet për stilin romantik angles, kopshi e shumë teatror, dhe në atë pikë sa të organizohet si një seri skenash që formojnë një shfaqje me prolog, me tre akte, thim në natyrë, kujtesa, pastrimi, struktura dhe statujet, për mes kopshit formojnë pika qëndrore, si që shini në këtë libret ku parku u hap në shtator të vitit 1826, në rastin e kongresit të 8 të scienziati italiani, ai shpejt fitoi famë kombëtare. Në vitin 1928, pronarja e saj aktuale, Matilde Giustiniani, i adhuroi Gjenovës parkun dhe kopshin botanik për përdorim si park publik. Gjatë pjesës së mbetur të shekullit të 20, kopshi u shkatërrua, me të vërtet u kërcënua në vitin 72, në ndërtimi një autostrada aty pranë. Restaurimi i tij filloi në vitin 1991, megjithatë përndert spulimit të Amerikës nga Kolombi, që nga vitin 2006 rreth gjysma e parkut është e hapur për vizitorët. Në vitin 2017 parku u zgjod kopshi më i bukur në Itali. Familja me origjinë arbore nga Tursi pra, u përfshin në politikën gjenoveze për rreth 3 shekuj, duke u vendosur në zyrën më të lartë të Republikës, e duke kontribuar në shkëlqimin e Gjenovës, e duke u nisur nga një familje emigrante që sot do ta quajmë refugjate deri tek fiksnikëria e Evropës. Emri i kësaj familje nuk lidhet me dinastin Durazzo të Napolit, origjina emrit së cilës lidhet me mbretërin e Shqipërisë në kryqytet Durrësin, trashëguar nga pasardhësi i Karlit të parë Anjou, por sikurse tham, e ka një origjinë mjaft të habitshme, pra nga Sklever deri në fisnik të Evropës. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund rubrikës Kombi Ynë. Do takojmë në emision tjera. Miru takosh. Arti ka të vema të bukrë në kar, me fuqin e kësaj zëmë redot këndor,